Dhe 70.000 pula vujse. Edhe i kemi dojmë të na ju thojmë si tre tornusa, janë dikun 8 bataria mrena, e pa edhe vetë sistemi është automatik, është diçka moderne edhe pula si pule jeton e ka frymën ma mirë. Këtu e kemi për pula vojse, atje të tregova më herët dikun 400 metra larg është, e kena zogj një ditor që i rritën vet, do të thotë që puna është si zinxhir. Prodhimin, do me thonë lëndën e parë e marrëm, ushqimin ja u sigurojmë vetë, se din çka ju qesim, jenë gjithçka okej. Po tash kur të këshyrë në llogarit 70.000, vjen pak res, po të ka arrit teknologjia. Do me thonë automatik është lejen që e hjekum, ushqimin e kanë automatik, ujt e kanë, do të thotë është krejt diçka në rregull këtu me një njeri, dy njeri e krym punën me 70.000 cupe. E kem grumbullimin e vezëve, e kem 36.000 copa në orë që e grumbullon e qet në tablën na që i thojmë vezë, që të 30 copa vezë, do të thotë jem nuk ka punë tronë se ka rritë teknologjia. Mesatarisht na dikun e kem, për shembull për javës 18 deri e kanë një mur deri në 6 muaj, është na e kem me përqindje, shigjeta 95%, tani vjen të por deri në 6 muaj rrën si stabil, tani janë nis gradualisht harxhohet pula dhe na e shesim si punë të amortizuar. Tash e llogaritëm, tregova më herët se kem tri tornusa i kem, po dikun arrin 50.000, 60.000 pula, 60.000 vezë në ditë me i pas. Do të thotë veç kapaciteti jam i fermës është, thuja se ka një vezë që që parashohim një njeri me orë, vështrin e furnizoj me vezë. Po tregu se kem të garantun me të drejtën, po falë Zotit do tash na jena vetëdisu prodhimin vendor ta na tash pe nuk është sikur përpara para 70 vjetë që kem pas telashe me Shqipëninë, me Serbinë, ka pas mall gjallë në sezon e tash i kem edhe na shifrat i kem gjithsecilla fermë e ka shifrën e vet, do thot njerëz kanë nisë mu vetëdisu edhe na përkrojmë për prodhim. Kalimin e zogjve e bojmë një ditor, tregova më herët e kem atje deri sa t'i bojmë deri në javën e 17 para përgatitjen e prodhimit, e kem vaksinimin e tyre dhe direkt i bojmë, i kem të kafeza special, e pastrojmë kohë, e dezinfektojmë edhe e bim në vend vetin edhe tani jemi okej deri sa t'i shesim.